besueshme, Mevlani I gjet në qetësi në shpirt, ja ku është. Mevlan Shaba është një ndër konkurentët më të komentuar të programit. Ai doli çift nga ky spektakël, por vetëm pak kohë pas daljes, dyshja deklaroi që romanca mes tyre kishte marrë fund. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mevlanin shpeshherë e thumbon Ledianon me këngë të ndryshme. Këtë herë në një postim në rrjetet sociale, ai ka postuar një foto pranë një pishine, ku ka shkruar afër qetësisë së shpirtit. Duket që ai ka dashur disa ditë qetësi dhe këto ia ka dhuruar vetëm deti.